Sot kena dalë në shesh, i blej dajës nas diçka që pra për kra projektin gojës. E pse pithu do bërdolanit, ode ndë me të bëj Italia i do bërdolanisht. Ua po anda i bëllë, bëllë se ko pjatë, ta qi bëllë banonën, bëllë, bëllë. O Gjigjo, ke lujt krejt! Ka lujt strejti! Qa? Seriali me parti politike, dhe më dhe një ide koti, ide e shpenzuar, dhe më dhe një gjepura. I vogël është Hollywood i për ty, o, liri të no! Lom, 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 lom i humbo. Motra vet babës tem ja... Të lengrujmë policin, si thua zef, ving, ving. Çka e ka dhënë, falë?